teksa po transmetoj spektakli i Big Brother, ku teksa Jozi po dilte nga shtëpia e Big Brother pasi u eliminua pas votimit për finalistët, ai juajti me shuplak Gjestin. Kam të ftuar në një lidhje Skype nga Prizreni Ron Kastratin. Falenderoj shumë që gjete një mundësi për të komentuar këtë të diel, një veprim jashtëzakonisht të dënuar të Jozit. E vlerësoj sigurisht që në raste të tilla ne bashkëpunëtorë, profesionistë, media, aktivistë shumë duhet të jemi të mirë koordinuar për të reaguar në mënyrë profesionale, duke kontribuar në opinionin e gjerë për ta desensibilizuar situatën tronditëse dhe ta themi kështu ankthndjellëse për të gjithë ata të cilët janë sensibël ndaj këtyre situatave, e që unë kam marrë shumë mesazhe dhe shumë reagime, vetëm për një rast të cilin unë do ta konsideroja si një akt të paprecedent, sepse nuk ka ndodhur apo nuk më të ketë ndodhur ndonjë reality show që një veprim i tillë që lirisht më themi se cilësohet si i dhunshëm, i papritur, disa po e quajnë edhe brutal. Unë konsideroj që në këto ngjarje në reality show, gjërat duhet të monitorohen në mënyrë vigjilente nga profesionistët dhe përgjegjësit kryesor të produksionit, dhe duket sikur ky veprim nuk është monitoruar mjaftueshëm. Për ne shqiptarët në Kosovë, kjo na ka rënduar jashtëzakonisht shumë, sepse ne në fillim pam një Joz që gati thuajse ishte penduar për ato që i kishte menduar, e kishte thënë paragjykuar mbase për Gjestin në fillet e para të atyre dinamikave që Gjesti në relacion me Jozin i kishin zhvilluar bashk në një lojë si kjo në reality show. Por tani, në pikën vështrimin psikologjik e analitik, ky akt i paprecedent sipas gjithmonë themi opinionit tim dhe qëndrimit tim personal, duke u bazuar në çësjet e thellësishme të psikanalizës apo teorive të cilave burojnë nga kjo perspektivë, unë mendoj që këtu kemi të bëjmë me ndjenjat e brendshme të frustrimit, e të pasigurisë, e të zemrimit të Jozit, të cilat i ka projektuar tek Gjesti, dhe në relacion me Gjestin mendoj që ai është ndjer i refuzuar ose i dështuar, e që ky frustrim pastaj, ky agresion i brendshëm sigurisht që përveç se është projektuar tek Gjesti, ai në ato momente mund ta ketë parë edhe Gjestin si objekt i një agresioni, ku dhe në atë situatë evidente e ka shpreh një sjellje të cilën ne sigurisht që mund ta cilësojmë jo vetëm të dhunshme, por edhe papranueshme për gjithë audiencën, publikun dhe njerëzit të cilët e ndjekin këtë spektakël të shikuar 24/7, e që sigurisht që duhet të jetë jo vetëm i monitoruar, por edhe i menaxhuar nga këto veprime, ta themi kështu, anti-humane, sepse të godasësh një njeri në një reality show ku ndiqet nga miliona shikues, e që të godasësh një protagonist që mund ta fitoj Bigun e Shqipërisë, e që unë kam bindur se do ta fitoj, patjetër. Kjo çfarë nuk kupton? Xhelozi, inat, frustrim. Pra,
të gjitha këto mund të analizohen në sajt të një paneli profesionistësh e të cilët diskutimin e tyre mund ta procesojnë përmes një etike të mirëfillt për këto incidente të rënda në një reality show. Jeni në ndjeni që reality show duhet ta kenë një vëzhgim të rrjedhshëm e të pashkëputur për banorët aty në mënyrë që këto situata të mos përshkallëzojnë ashtu siç përshkallëzuan mbrëm. Pra, duhet jetë një vëzhgim ditor i sjelljes banorëve. A ka ndodhur kjo? Përveç saj, këto kode të sjelljeve që lirisht mund të jenë të ekspozuar për banorët dhe për audiencën, sa kanë qenë të përfillshme dhe prezente, dhe a ekziston mundësia që këto reality show dhe profesioniste dhe përgjegjës të produksionit të krijojnë një kanal të mbrojtjes për këto reagime të publikut. Ku them një kanal të mbrojtjes, publiku duhet të mbrohet nga këto promovime dhe këto veprime të dhunshme që përveç saj mund të keq modelojnë gjendjen socio-emocionale të gjithë spektatorëve që ndjekin këtë reality show. Dhe në vijimet unë më konsideroj që ky veprim i Jozit edhe me 1000 pendime nuk do të mund ta justifikonte atë se çfarë i shkaktoi gjestit, një djali të ri me shumë energji e që ka bërë një punë të palodhshme, atraktive në një reality show, pa e goditur asnjëri tjetër, ato lojrat me vezë, ato ngacmimet janë brenda lojës, por në një reality show, goditjet brutale ndaj tjetrit janë jo vetëm të paprecedenta, por dhe të palejuara, dhe kjo i është bërë me dije banorëve kur janë futur aty, kur kanë qenë pjesë e një procesi vlerësues. Dhe për këtë unë sot kam vendosur pra ju edhe të parashtroj një model propozimi për një protokoll të etikës brenda standardeve në kuadër të shëndetit mendor, që ka të bëjë edhe për etikën mediatike, edhe për mbrojtjen e audiencës nga ndikimet dhe sigurisht edhe për këto situata të përshkallëzuara që kanë të bëjnë me veprimet e dhunshme dhe jo sigurisht jo të drejta për një reality show si kjo e Big Brother. Në vend se Big Brother të promovonte një lojë spektakolare pa prekur ndjeshmëritë e njerëz audiencës që e ndjekin, por kur them pa prekur ndjeshmëri kam fjalën pa stimuluar apo nxitur agresionin tek ata, çfarë ndodh? Ne shohim një veprim të dhunshëm të një personi që ndjehet i pamenaxhueshëm në ato momente. Imagjinoni se këtu kemi të bëjmë me problemin e kontrollit të impulseve. Dhe sigurisht që kjo nuk mund të justifikohet në asnjë lloj forme. Gjesti e hapi derën dhe i tha, ja tani mund të shkosh. Dhe kjo cilësohet burëri, kur dikush i hap derën dikujt për të shkuar me ta. Gjesti nuk i dha asnjë lloj fjale tjetër, ja shiko se je humbës, dështake, dështove, ja urdhë, i japi derën në mënyrë miqësore. Kjo ashtu nga këndvështrimi dhe perceptimi im, ashtu e shoh. E hapi derën, vazhdo tutje dhe doli edhe ta përshëndeste. A e kupton? Pra, gjesti nuk e ka provokuar gjatë daljes rrugës në korridor tek dera. Ai thjesht hapi derën dhe priste Jozit ta takonte në mënyrë miqësore në një sjellje krejtësisht etike dhe çfarë mori gjesti si përgjigje? Një goditje flagrante e brutale nga Jozi me idenë se ashtu siç edhe dëgjova e pash në portalet mediatike, nuk ka burr që më hap mu derën. Çka ka lidhje këtu burëria? Se shoh dhe komente. Burr veprim prej burrit. Çka ka lidhje burëria këtu? Nuk e kuptoj.
se tani po e them edhe në një situatë më pak të ndjeshme, i kërkoj falje audiencës, por nuk ka lidhje burëria këtu. Këtu thjesht feedbacku do duhet të ishte feedbacku i Jozit. Gjesti, faleminderit. Deri tani ke qenë super i menaxhueshëm, ke qenë një lojtar protagonist, të uroj sukses e vëlla dhe vazhdojmë tutje. Roni, Kjo është e papranueshme. a kishte sinjale që Jozi mund shkonte drejt veprimeve të dhunshme gjatë qëndrimit të tij në Big Brother? Reagimet e banorëve, veprime dhe kompleksivitetet e sjelljes me njëri tjetrin, gjatë gjithë kohës kanë qenë në presionin dhe ndikimin e audiencës, monitorimit të kamerave, ndikime mediatike nga jashtë apo krijimit të ideacion në mendjen e banorëve se si po perceptohen nga publiku, çfarë mbështetjes marrin, si komentohen sjelljet e tyre nga opinionet dhe qëndrimet e atyre që i ndjekin, analistëve, dhe sigurisht që kjo jo vetëm tek Jozi, por të shumë banorë të tjerë mund të nxjisë në disa raste impulsion, nervozitet, sjellje të papërshtatshme apo të pakontrolluara, mungesë të një kontrolli të thellësishëm emocional, mund prek edhe ndjeshmëritë e gjendjeve të tyre psikologjike në disa raste, që sigurisht që Jozi, Laerti dhe shumë personazhe të përfolura në këtë reality show mund të jenë treguar tendencios ndaj Gjestit, vetëm duke amensuar se ky është një i ri e që nuk lexon fare, nuk ka lexuar fare, është i pashkolluar, si është e mundur që mund të jetë protagonist apo mund ta fitojë Bigun. Ja pra, këto klasifikime dhe këto perceptime të shtrëmbruara të paqëna, se kur them të paqëna, nuk mund të jemi plotësisht sakt në atë se çfarë mendojmë dhe kërkojmë përshtimin për personin tjetër pa pasur argumente dhe fakte. Dhe këto kanë nxitur konflikte, pra këto klasifikime, këto ideacione dhe këto përshtypje e kanë bërë dinamikën e reality show të jetë shumë e nxehtë dhe deri diku, jo vetëm deri diku, por në shumë situata dhe konfliktuoze. Roni, a tregon sjellje e Jozit për një Joz që mund të jetë i kësaj natyre dhe jashtë? Unë nuk e njoh nga afër Jozin, nuk i njoh nga afër banorët dhe nuk mund të komentoj saktësisht gjendjet apo tipologjinë e personave, sjelljet dhe qëndrimet e tyre, se këto janë një tërësi sjelljesh dhe veprimesh apo modelesh të një personaliteti të caktuar që sigurisht që mund të jetë ndikuar edhe nga kultura rrethi, mjedisi, fëmijëria dhe shumë faktorë tjerë që ndikojnë në formimin dhe përmosjen e personalitetit të individit, por ajo çfarë mund të them me bindje është se brenda një reality show ajo që futet duhet të jetë për një gjë në dieni. Po humbe kontrollin dhe mendon se je jashtë dhe jo brenda në një lojë dhe ke të drejtën e plot fuqishme të godasësh, e thyesh gjëra, e të rrezikosh integritetin e tjetrit, atëherë ti nuk je brenda një loje, ti thjesht ke përshkallëzuar. Më mirë tërhiqu, mos vazhdo tutje. Kjo duhet të jetë pjesë ndërgjegjshme se cilit banor potencial apo pretendent për të inkuadruar në një reality show. Edhe Jozi do duhet të ishte në dijeni më parë se këto veprime janë përveç se tronditse për audiencën dhe të pafavorshme për imazhin e tij, sigurisht aq më tepër
të dhunshme ndaj një protagonisti që është Gjesti, siç është Gjesti. Dhe këtu, jo vetëm për Gjestin, por të gjithë banorët tjerë, vlen e njëjta gjë. Të gjithë aty janë të barabartë dhe nuk ka drejt asnjëri as tjetri të dëmtojnë integritetin dhe mirëqenien apo shëndetin mendor të tjetrit duke abuzuar emocionalisht njëri tjetrin, sepse një reality show pra ka rregulla. Prandaj e thash më parë, nuk e di, bes jam mësuar, do doja ta dija nga produksioni. A ka një vëzhgim të vazhdueshëm, monitorues, vigjilent nga produksioni pra, për këto situata të mundshme që mund të eskalojnë e mund cilësohen si të përshkallëzuara. Pra, kur them vëzhgim, ka staf të veçantë që mund të analizojnë me vëmendje para se të ndodhi një situatë e eskaluar, para se të ndodhi situatë e përshkallëzuar, të ndërryjnë dhe të ruajnë qetësinë apo stabilitetin e sjelljeve të ndërvepruara mes banorëve njëri me tjetrin. A ka një staf të tillë ky produksion që vëzhgon si apo thjesht e lë të rezultoj si nga shkaku në pasojë dhe bëhet pastaj kur bëhet shkak pasojë rezulton situata ashtu siç është, ashtu siç e shohim. Dhe për ta mënjanuar këtë, për ta shmangur këtë rrezik të mundshëm që dëmton audiencën, produksionin, reality show, banorët, votuesit që i votojnë, audiencën në sallë, moderatorin, duhet të jetë një staf profesionistësh që e vëzhgojnë situatën dhe arrin ta mënjanojnë një dhunë të mundshme, potenciale nga një banor të tjetri. Roni, kam dhe një pyetje të fundit. Çfarë pasojash mund të kenë këto incidente, po themi që s'është rasti i vetëm, po kujtojmë dhe rastin e Xhibanit me Gjestin, qoftë edhe ky rasti i fundit i Jozit me Gjestin. Çfarë pasojash psikologjike mund të kenë këto incidente tek Gjesti në të ardhmen? Ju e pat, ishi dëshmitar, jeni gazetar, hulumtoni ditë për ditë dhe bëj një punë pasionante, sepse nga mediat ne kuptojmë shumë çka, por duhet të kemi kujdes kur transmetojmë pamje tronditse, sepse një reality show mund ta shohin edhe fëmijë adoleshent, të cilët janë të zakonshme rastet kur nuk janë të shoqëruar nga prindërit apo në mbikëqyrjen e prindërve dhe i ekspozohen këtyre videove të hedhura apo sekuencave që promovojnë dhunën. Dhe tani, ju po pyesni për pasojat psikologjike të Gjestit që mund t'i vuaj në të ardhmen. Gjesti dje ka faktuar edhe një gjë, përveç që është një djalë i ri me shumë perspektivë në të ardhmen, një talent në botën e muzikës, një protagonist për të fituar titullin në Bigun e Shqipërisë. Dua të ndaj një specifik. Gjesti e ka dëshmuar dje që ka një inteligjencë emocionale që gjithë të tjerë mund ta kenë lakmi dhe mund ta marrin shembull frymëzues në jetë. Ai arriti të kontrollonte gjendjen e tij emocionale duke vazhduar lojën dhe duke ruajtur qetësinë e tij. Pse ju mendoni që Gjesti nuk do të kishte kapacitete dhe mundësi të reagonte ndaj një veprimi të tillë brutale të dhunshëm? Si mendoni ju? Sigurisht që do mund të reagon. Secili njeri ka mekanizmat e mbrojtjes dhe të reagimit ndaj rreziqeve apo veprimeve të dhunshme që mund marrë nga tjetri. Por e veçanta është këtu se secili njeri mund ta ruajë qetësinë sepse përfiton shumë pastaj. Dhe kur them përfiton shumë pastaj, shmanget situata, vazhdon lojë, ndjek rregulla, procedura dhe kjo është cilësi zakonisht breslënse e Gjestit, sepse ruajti qetësinë, vazhdoi lojën dhe ne mbrëmë pam se kush është fituesi i Bigut të Shqipërisë. Dhe kjo e karakterizon Gjestin, inteligjenca emocionale. Një person që mund të ketë karakteristikat po kësaj inteligjence, mund vuaj
pasoja psikologjike, por shumë pak ndërhyrëse në performancën dhe funksionalitetin e jetës së tij të përditshme, sepse ka mbështetjen e publikut, ka mbështetjen e njerëzve të cilët e kanë parë gjësin çfarë shpirtmasie ka dhe çfarë ka ofruar në këtë reality show, e sigurisht që kjo gjë do t'i ndihmonte të menaxhonte simptomat ose përjetimet e pafavorshme psikologjike, emocionale në një reality show. Dhe unë kam bindjen se gjitha këto do t'i kaloj lehtësisht, sepse ai përveç që është fitues në gjithë zemrat tona, në mendjen kolektive të shoqërisë shqiptare, ai është edhe shembull i konkret se si ne duhet të reagojmë në situatat kur ndjehemi të kërcësuar nga njerëz të cilët ushqejnë frustrim edhe pasiguri e që lehtësisht mund të na projektojnë tek ne ato ndjenja dhe mund të përshkallëzojnë në goditje dhe veprime të dhunshme. Rone, shumë faleminderit për kohën dhe të uroj fundjavë të mbarë. Faleminderit dhe ju, dhe dua të di nga media tuaja, do pyesja edhe publikun dhe produksionin, a ekziston, nuk e vë në kontestim dhe lutem që të mos më keq kuptoni, por dua të di, a ekziston një protokoll i etikës brenda kornizave të shëndetit mendor në një reality show dhe ambientit mediatik, ndërhyrjeve pra moderuese, që kjo është një dobi për banorët në ruajtjen e shëndetit mendor, një mbrojtje të audiencës nga ndikimet dhe shumë çështje tjera të ndërlidhura procedurale brenda këtij protokolli. Pra, a ka një protokoll të veçantë? Nuk e vën në diskutim, nuk e vën në kontestim, por thjesht bëj pyetje publike. A ekziston apo duhet të përpunohet apo të riplotësohet ky protokoll në mënyrë që ne si audiencë, si spektator mund t'i vuajmë pasojat e një gjendje të bingarkuar emocionale kur shohim sjellje dhe veprime të tilla të dhunshme. Kjo është ajo që më intereson. Faleminderit ju për punën tuaj dhe sigurisht që jemi këtu për trajtuar, diskutuar shumë çështje të rëndësishme me këto tematika. Shumë faleminderit.